Një zjarr i rënë në qendër të fshatit Kreshov në Kolonjë ka rezikuar djegjen e disa banesave aty pranë. Zjarri shpërtheu mbrëmjen e djeshme në disa stalla të vendosura në qendër të fshatit, duke shkrumbuar sasi të konsiderueshme të bazës ushqimore të bagtive. Fatmirësisht ka qenë shpejt ndërhyrja e zjarrfikses, por edhe e vet banorëve, dhe zjarri nuk arriti të përhapej në banesat që ndodhen vetëm disa metra larg. Ndërsa tregojnë frikën dhe rrezikun që ndjen një natë më parë si pasojë e zjarrit, banorët bëjnë apel për largimin e stallave, bagtive dhe bazës ushqimore nga fshati, pasi edhe ndotja që vjen prej tyre është e lartë dhe e dukshme. Shtëpitë rrezikoheshin një na zjavi. Tani sallat nuk mbahen këtu para shtëpive. Këtu e du të hiqen sa më parë. Se ne kemi shtëpi këtu. Jam unë para se unë kam këtu sallën. Edhe të hiqen të shtëpinë gjithë këtë. Siç janë bënë për fshatat e tjera. Ja ato blegtori, ato baza ushqimore u dogjën, çu dogjën. Shumë? Po shumë, shumë sa. Këta kishin bi 1000 duaj. Edhe ajo shtëpia tjetër andeja. Ku e vdam këtu me djalë, me burrë që e shuajtën se me edhi këtu kam shtëpi. Rrezikuam, shumë rrezikuam. Sa? Rrezikuam se mora vesë si razjarri. Vetëm zjarfisja në mbrojti pak, i që shpëtova vetëm unë. Këto kanë problem, dy probleme, kanë një rrezikun e zjarrit në radhë parë, dyta higjiena. Këtu është era vjen shumë e rëndë, mickonja, miza, nga gjithë në të qijat, fëmijët e fshatit që vinë këtu, vinë dhe gjatë verës, lozin këtu në mes të këtyre beturinë dhe lopës, thala, derash, pulash e gjitha. Do më thonë, në kryet vendit, këtu për para ka qenë krye e vendit, ka qenë dyqane, ka qenë vend që dilshin fshatarët, tani është këthyre në stadë lopës. Duhet një urdhë qeverie, një vendim qeverie, një diçka që një projekta, nuk e di se si mund të bëhet kjo punë. Janë me fëmijë vegjël, janë me pleqërie, me të gjitha. Nuk është normale, një fshat në krye të shtëpive kanë bagtitë. Ky nuk ka qenë zjarri i parë që bie në këtë fshat, pasi banorët tregojnë se baza ushqimore e bagtive është përfshirë nga flakët edhe disa vite më parë.